Seno Fishta, 38 vjeç nga Shkodra. Ka rreth 4 muaj që kam kriju një podcast, ftoj figura të ndryshme të sportit, por edhe të politikës. Jam edhe te pjesa e menaxheriale e sportistave. Vështirësitë, në qoftë se i merr për eksperiencë, mendoj që të formojnë ma shumë. Statusi civil trendi, fatkeqësisht i divorcum. Kam djalë e vajzë, jetojnë jashtë në Luksemburg. Kam qenë një babë part-time. Premtimi im që i bëj vedit para se me hi në Big Brother që në kur dal me rujt modestinë. Gjaja që do kërkoja në internet para se me hi, do ishte që si ta shtym sa ma shumë Big Brotherin. Po aja që du në Big Brother është që krijoj një lidhje me publikun, patjetër që aty duhet m'u ba kameleon. Armën më të fortë e kam mendoj qetësinë. Me nerva s'bën asnjë gja, vetëm kur hup Vllaznia. I uroj shumë suksese Senos.